Un fakt në këto ditët e sa isha pas me njëherë pas identifikimit, festova dhe ditëlindjen. Edhe isha me një shoqe, dhe asaj përja komunikoj lajmin, a i kishte dëgju diçka, po nuk e kishte të sigurt dhe ndjej kesh në pyste. I thash, po, jam identifiku, kom kancer në gji, ajo fillon po qanë. Thash, të po qanë, ajo rinë gjatë gjithë ditës me makinë. Thash, më shumë ke shansë ati të humbësh jetën në makinë që e gjithë ditën se sa unë me këtë që jam identifiku. Tani, mjeku kur i tregova, e më thëtë, këtë për ju thëmë edhe tjerve, kur e marin me sikletë, thash, po, është, e para është qasja se si e mërë smunjen, e dyta, është me të vërtet kemi kalu shumë këtë gjatë duke e stigmatizu, dhe e treta, që mjekësia ka avancu shumë. Do me thënë, është mirë për se cilin e se cilin, që balafaquen me qëfar do sfide shëndetësore, të informohen, të shohin. Isha shumë e lumtur ta di se, për shembull, në Prishtinë unë bëna një analizë që deri para 4 muajsh bëhej ose në Selanik ose në Zagreb. Nuk bëhet as në Shqipëri, nuk bëhet as në Shkup. Është Sentineli, është një pajisje e cila bën detektimin pas injektimit të materjes radioaktive, do të bëhet e qëllimshme, tek mjekësia nukleare që injektohet në vendin ose në organin që është i smur me kancer. Në këtë rast unë kisha injektim në gjirin e majt, të një materje për cilin duhej pastaj një orë të prisja dhe mandej të hyja në këtë pajisje e cila në Kosovë ka ardhur nga Fondacioni Jahjaga, ish presidentes Kosovës Atifete Jahjaga, dhe analiza quhet Sentinelli, e cila pastaj zë qelizat që mund të jenë kancerogjene. Do të bëhet një farë screeningu. Dhe kjo bëhet në klinike në universitare, do të është publike, është për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Dhe për mua gjitha këto ishin vetëm vlera të riafirmimit të një farë forme të sigurisë që për shëndetin tonë e bëjmë edhe këtu në klinike. Dhe këto duhet ta shpërndaj sa më shumë, t'ju them të gjithëve që vetëm shiqoni se mundësi ka, e shërueshme është, dhe natyrisht i gëzohemi jetës çdo ditë. Nuk ka nevojë, po them edhe një herë, një smundje ose një shenjë nga diçka që kemi njohur si vdekjeprusë na tregoj se cila është vlera jetës. Po është pjesë e natyrës njerëzore shpeshherë që ne i marrim gjërat e mirëqëna, edhe për sa kohë nuk na ka ndodhur diçka si kjo për shembull në jetën tonë, thjesht vazhdojmë atë rutinën tonë. Po tani pas kësaj situate, zonja Mimoza, ka ndryshuar lista e prioriteteve të tua? Në fakt është rikonfirmuar disa, po tani do të jem ende më dinamike në sport, në shtrime. Unë jam aktive, unë vrapoj, por në këto 3-4 vitet e fundit për shtat angazhimit ma dhe kisha, si më thënë, më traluar, por ende mundohesha merja pjesë në gara, në gjysë maratona kryesisht, apo në gara tjera brenda dhe jashtë Kosovës, por tani kam thënë se me të vërtet do i kthehe maratonës. Tani synimi për 2025 është vrapimi maraton, dy maratonave të plota, 42 kilometra. Bravo. Tjera e natyrisht edhe të kënaqem me jetën, të vizitoj vende për atë sa kemi mundësi kohore ne jemi të kufizuar. Duhet ndaje me ju edhe një gjë. Patjetër. Të bëj një përshtypje. Prej momentit kur jam diagnostifikuar deri tani edhe pas operimit kur isha par dje në kuvendin e Kosovës për votim të buxhetit në lexim të parë, projekt buxhetit për vitin ashëm, shumë nga deputetët nga opozita, domethënë të partive tjera, kanë urur shërim, kanë ardhur domethënë deputet që ndoshta kemi hedhur ose kanë hedhur gurë drum mbi mua, mbi punën, mbi ndryshme, kam qenë shpeshherë në media, e keni dëgjuar, e keni parë dhe ju vetë, të njëjti tani me një mirësjellje dhe me një gjenerositet, një farë forme muroni në shëndet. Tani pse duhet të jetë kanceri që sillemi mirë me njëri tjetrin? Dhe të tunë edhe këtë e ndaj me ju dhe du t'i bëja apel gjithve, edhe në skene politike, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Turojmë t'jemi sa më, t'jemi më mitësor me njëri tjetrin. Dhe të tëtë ne natyrisht mund dalojmë, kemi dalime, dalojmë edhe në aspektin politik e vendimarjes, po të pakten t'jemi më të mirë. Dhe më thënë, të ndaj më shumë dashuri e mitësi, se nuk dihet në një moment të tillë, pastaj shija të disa dhe pendes në fytyrë, po të disa të tjerë natyrisht edhe këtë friken se çfarë mund të sjellë kjo. Kështu që besoj, unë mundohem të merr, domethënë në secilin moment të shiqoj si çdo gjë ndodh për një arsye dhe kjo ka ndodhur për një arsye, të shkundem pak dhe të shoh me të vërtetë lirat e jetës. Ka qenë për mua paksa sfiduese edhe fakti t'ia komunikoj djalit, djali është në Amerikë. Kam qenë edhe atje para 3 javë, rastisi të kem një udhtim para se të marrë vesh për smundjen, por atje shfrytëzova rastin që direkt t'ja them. Frikosha për mënyrën se si do ta pranoj, ishte 19 vjeç, është vetëm. Si e priti? Mrekullisht mirë për faktin se ne ishim bashkë dhe për faktin se ne ishim duke bërë vrap.
Edhe ai tha, si mami ti e smut, ti vrapon më shpejt se unë. Tash, po mami është shumë i vogël dhe nuk ka asnjë ndikim në trupin tim, veç ta dish që në momentin kur bëhet publike se e kisha ndarë mendjen që në fillim që këtë do e ndaj me gjithë. Do thotë nuk është një mendje që do e mbaj për veten, ose do munduam ta fshij, ose do them se jo, se të tjere do thënë u sa mirë gjeti, thar. Pa problem këtë, domethënë më shumë se sa për veten të jetë në funksion edhe të atyre që janë balafaquar me stigmën e saj. E shumë kanë kontaktuar, nga Kosova në veçanti, kom pasur mos të mira mesaje nga grat dhe vajza, dhe jam e habitur për sa shumë e shpëndar është smundja e kancerit të gjirit në veçanti, por edhe të formave tjera, por ja që tani duhet të mësohemi të jetojmë dhe natyrisht ta trajtojmë dhe ta zëmë shumë shpejt. Mimoza, është mirë që e keni marrë me sportivitet, po ndoshta për t'i dhënë forcë edhe për të motivuar edhe ato vajza që po e kalojnë tashmë këtë betejë. A ke një mesazh? Është e bukur që e ke marrë kaq këndshëm, kaq lehtë, ke dhënë forcë vetes, vazhdon jetën tënde në formën më të mirë me familjarët e tu, aktivitetet profesionale, me maratona, me vrap, po në këtë betejë ka njerëz që ndoshta struken në errësirë dhe nuk dinë se si të përballen me këtë sëmundje e frikshme, me kancerin, jo vetëm ata, po edhe familjarët e tyre. Keni një mesazh? Po, si e par është mesazhi im është që të mos e marrin si diçka që është denim për ta. Dhe me thënë, unë kam bërë gjithmonë një jetën e shëndosh dhe nuk kam pas asë njëra arsye. Dhe me thënë, shumë lehtë do mund të bia në vlerësimin se qëfar i kam bërë zotit që ma të shoj mua smundjen se nuk e ka merituar. Dhe thotë, si e para, nuk keni bërë asë gjithë ta meritoni. Si e dyta, shumë e lehtë kur e ndaj me të tjerët dhe naturisht shojmë forma se si mund të trajtohet. E treta, ju lutëm vetëm me mjekët dhe punëtorët profesionistë shëndetësorë. Ka marrë edhe mesajet ndryshme për mjekësin alternative. Unë prapë mendoj se forma më e mirë dhe forma më e sakt apo e sigurt është forma kur trajtohet sëmundja me mjekët profesionistë. Përvoja e tyre është e shumët dhe naturisht edhe dia dhe vlerësimi më i drejti dhe më i sakti. Dhe natyrisht kërkoni të gjithë të tjerët që dëshironi të bisedoni të ju bëjnë të bëzën të ju dëgjojnë dhe të kërkoni dhe tjeni pjese komunitetit. Nuk e kam asë një problem që tani të jem bashk me gjitha ta të prekurit me kancerin e gjirit që të bisedoj e natyrisht edhe të ndajmë përvojnë edhe në momente kur nuk ndjemi mirë. Kam pasur edhe unë moment kur kam djerdur lot, do me thënë këto 3 javë, 4 javë të fundit. Dhe ai moment ishte kur kisha prindri këtu, do më thonë kam dy prindri gjallë, nënën dhe babin, dhe të dytë kanë kalu në për sfidat e tyre të jetës, dhe tani e shia si të hutuam, të hutuam tërsisht, se për ta kanceri është i barabart me vdekjen. Dhe mënyrën se si ata, do më thonë, e shqiqoni dhe mundoheshin të perceptonin ishte ende në mohim. Dhe më thonë, babi është mjek me profesion, tani në pension, ende thoshtë këtë analiza do të vi negative, ku analiza vetëm ishte kryer. Dhe të në gjitha këto t'i pranojmë ashtu si na vinë, edhe dhimbjen, edhe mërzin, por mos t'ja humbim vetit momentet e qmuara të jetës, për arsye se askush nuk e kemi të sigur dhe nuk e dim se sa do kemi për aqë, sa kemi të kemi me vlerë, me dashuri, e naturisht edhe me të ndaj me të tjeret. Jeta është për të jetuar me njerëzit e tjerë. Faleminderit shumë. Kjo është mesazh shumë mirë dhe më vjen kaq mirë që ndave me ne Mimoza. Të urojmë shëndet, punë të mbar, gjithashtu fitore në këto maratona, dhe di që keni punë plot atje në Kosovë dhe është gjithmonë shkëlqyeshëm që të ketë gra e vajza aktive, të zgjuara e të mrekullueshme, të forta gjithashtu. Keni energji të jashtëzakonshme. Kuptoj. Që jemi të nderuar dhe duam të urojmë ditë të mbar. Faleminderit. Gjithë të mirat. Ditë të mbar për ju dhe gjithë dëgjuesit tuaj. Jeni të shkëlqyeshëm. Faleminderit.